Miq të nderuar të televizionit të Besa, kudo që jeni, mirë mbrëmë dhe mirë se vini në emisionin tuaj tani më të përhershëm Mjeku juaj. Sonte në kuadër të emisionit të Mjeku juaj jemi me operator doktor Faruk Semis, natyrisht për të bashkëbiseduar për shumë çështje të rëndësishme me të cilat lidhet pikërisht me sëmundjen e syrit. Doktor Faruk Semis vjen nga spitali Ai Hospital, në fakt nga spitali i Syrit, i cili tani më është duke vepruar në Prishtinë. Ne kemi qenë në emisionet më hershme dhe natyrisht ju televizionistët të nderuar keni bërë pyetje të shumta me të cilat unë besoj se dhe keni marrë informacione mjaft të sakta sa i përket sëmundjes së syrit. Pra, për të biseduar sot pikërisht me doktorin shumë të nderuar Faruk Semis, sonte do të bisedojmë pak më shumë me një temë caktuar, e tema e caktuar do të jetë sigurisht çështjet e laserit dhe me cilat sëmundje mund të shërohet përmes laserit, sëmundjet e syrit, çfarë mund të shërohen dhe të tjera. Mirë, po megjithatë ju për të pasur mundësi, ky emision do të jetë i drejtë për drejtë dhe ju mund të kyçeni drejt për drejt për të bashkëbiseduar direkt me doktorin përmes numrit të telefonit 0292222232, ndërkaq në spital, po kështu ju në spitalin e Prishtinës mund të bashkëbisedoni dhe linja është gjithmonë e hapur për ju për të mësuar më shumë për gjithçka që ju intereson rreth syrit. Është fjala për numrat e telefonit 0385525551 dhe 0453284448. Ju promovojmë sonte do të keni kënaqësinë e veçantë të shihni dhe të bisedoni dhe të merrni informacione dhe të dëgjoj drejt për drejt pra me doktor Faruk Semis, me cilin natyrisht ne do t'i dëshojmë mirëseardhje. Mirë se keni ardhur në programin ton dhe në kuadër të programit natyrisht përqendrimi ynë sonte do të jetë pikërisht për sëmundjet dhe mundësitë e sëmundjes, shërimit të sëmundjes së syrit që bën përmes laserit. Shumë herkese i akşamlar, natën e mirë. Bu akşam elimizden geldiğince zamanımız yettiği süre içinde sonte në programin e sonte do bisedojmë göz hastalıklarında lazerli bir Alzheimer laserit teknoloji nedir? Terin të teknologjia fundit cilat përdoren në oftalmologi cilat janë përparësia e laserit në shërime smurjeve syrit do të bisedojmë për teknologjin laserike të po zhvillohet shumë një shpeci të malë përparësia laserit ashtë se pa me prish strukturën e syrit, pa komplikime bon intervenimet, pa me prish anatomien, strukturën e anatomijës e syrit, pacienti për një shumë shkurt, po e këthen drejton pamjen, edhe pjanës ekonomike e shumë, janë intervenimet shumë volishëm, përdorimi laserit është një përparësi e malë, dhe si spitali, Ai Hospital, imi të e përdorë teknologjinë ma e moderne cajësit për Gjermanijës, edhe i shërojmë smurjet si kur shka janë glaukom, diotria, po e përdorim laserin, fjale e fundit laser teknologjis laserike Relax Smile, gjithashtu me laser e shërojmë pjesën e mrapshëm syrit, gjithashtu edhe kanalet e lotave e shërojmë me DCR ose me multidiot laser. Gjithashtu edhe te glaukoma, te trabekulektomia, te metodat me sistemat e mbyllër bojmë intervenime me laser, me rancim me te kanalet trabit, cilat janë të mbyllë se vepë tensionit lartë, përdorim laser, edhe gjithashtu edhe të shërimi smurjat e tjera. Kjo është një përfitim teknologjisë moderne edhe kjo teknologji përparon edhe dhe të përparot edhe ma shumë matutje. Ne i shërojmë dioptriat pi minus 2 terin minus 12, do raste bilete minus 14. Me sukcesi, shërojmë këto rastet me relax laser edhe nuk kemi komplikime tek operimet. Shumë një kohë shkurt pacienti këthet në jetë normale.
Gjithashtu pa merë parasysh ajan në pyetje fëmijët ose të rriturit i hapim kanalet e lotave pa me përdor thik me një fjalë të e përdor laserin i qelim kanalet e lotave edhe sigurojmë një jetë normal për pacientat. Në këtë teritori këtu me rancin Kosovë, Macedoni, Shqipëri, kemi shumë raste glaukomit edhe shumica pacientave është në fazën e fundit glaukomit. Kemi probleme me tensionin lartë edhe pacientat shumica lemron shumë vond. Kur bot si, operim me sistemin e hapur, atërës komplikimi e tje normalisht ma shumë, po kur bot me një sistem laserit ma i moderne, atërës komplikimet janë shumë pak ose nuk ka komplikime, pacientat shpëton kjo operimit klasik, nuk kemi komplikime, komplikimet janë rafsh zero, edhe sukcesi është shumë lartë. Son të meranësi dhe të bisedojmë të kirurgia kataraktës. Tek operimeve kataraktës në botë që pi Afrikës, nindi, terin indi edhe në Europë, kemi shumë raste kur paracitën komplikime tek operimet e kataraktës që tash. Yani shumë u përkaru teknologjia laserit normal, edhe shembul po përdorët momentalisht femtosekund laseri ku bot intervenimin pa prerje pa kepje përdorët laser düşmesi, ku daha çok katarakta ortaya çıkıyordu ama hiçet mi di metode matı moderne lazer parçaladığı için femtosekund laseri nuk lejon me pas komplikime te koperimit e lazerle kataraktës, copat e laserit së latë hikën, hiqën me një aparat speciale, pisyrit, daha güzel, daha kısa sürede, pasta i vnot një lens sajsit me kualitet shumë të lartë, ma të lartë në bot, edhe sukcesi është jashtë zakonisht lartë. Nuk kemi komplikime të këto operimet, bir, po të metodat klasike, së la të përdorin shumë vende në botë, ka edhe komplikime mas operimit e kataraktës. Me këto laserat nuk kemi komplikim të operimit e kataraktës, pjanës ekonomike nuk e ngarkojmë shumë pacientin edhe pacienti për një kohë të shkurt këtë në jetë e normale. Tek kirurgia e kataraktës ma shpesh po takohemi me rastet që Macedoni, Shqipëri ose në Serbi takohemi shumë shpesh me komplikime mbas operimet e kataraktës. Këto komplikimet ku zbulohen ma herët me kohë atërës edhe sukcesi është më i madh tek shërimi i komplikimeve. Shumë shpesh thjerëzat binë mrena syrit të kytreusi edhe ato duhet sa më shpejt me i hek me një intervenim kirurgjike. Yine artık insanlar katarak cerrahisinden sonra gitaştu tek ya doktor bey lazerle intervenimet tek kataraktas. Uzak görüyorum ama ben artık pacientat kanë dëshirë mas operimit kataraktës me pa mirë edhe pi larë edhe pi afër edhe pra to ne propozojmë përdorimin e thjezat trifokale. Këto janë produkte Zeiss-it me kualitet më të lartë në botë edhe implantimi këto thjerëzave na sigurojnë pamje edhe pi lart, edhe me dis, edhe pi afër. Do me thot problemi me pamjen kryet të tanë jetë. Unë përshë se vërtet ju jeni shumë i kanëshëm për të lëshikusin dhe natyrisht, ju po kemi një telefonat të cilë natyrisht është dhejtë për drejtë dhe a i dëshon të kyqet për të marrë opinionin të uaj. Po, alo? Mirëmbrëma. Alo. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se vini në program. Mirë se gjeta. Por cila është pyetja juaj për doktorin, për doktor Faruk Semis?
Ne jemi t'interesum të dim se a ka filluar të punoj spitali në Prishtinë dhe në cilën lagje gjendet? Po, a ka filluar të punoj spitali në Prishtinë dhe në cilën lagje gjendet? Spitali gjendet afër spitalit amerikan të lagjet Dragodan, ose ish Dragodan ose Arberia. Është një vend shumë e bukur Prishtinës. Tam adresi dhe zaten eski başbakanlık binası, eski başbakanlarımız. Açtı afer ambasadası Amerikas. Hastane olarak çok iyi dizayn edilmiş ve güzel bir yerde. Pra, shikos i ndëruar, juve që morët adresën e plotë në fakt ku gjendet tani më spitali, spitali pra gjendet në Prishtinë, rrugën Selim Berisha, pa numër, dhe ju i keni tani më dhe numrat e telefonave me cilat natyrisht mund të komunikoni, dhe ata janë 038-552-551 dhe 025-328-448, ku në kuadrë të spitalit të syrit mund të keni linjët e drejt për drejta. Doktori, natyrisht, doktor Faruku, ju njëftoj për kretë punët se si një shërim i shpejt dhe efikas mund të vije për syrin për mes laserit, tani më natyrisht nga fjala e fundit të teknikës të laserit. Me gjithat të doktor thuhet se syri ka një thënje vjetër, thot se syri ka komplikime, ndoshta sa kretë organizmi njeriut, por është më i këndshëm se 100 jetat të njeriut, që do të thot se pas syri nuk ka jetë. Pra ndaj në këtë kuadër ne jemi duke bashkëbiseduar dhe njëherë pra me doktor Faruk Semiz, operator doktor Faruk Semiz, i cili vije nga telefon, po kemi përsëri telefonat tjetër, doktor, sa të se unë isha duke lajmëruar adresën tuaj. Po, alo. Selam aleikum. Aleikum selam, mirë se vini në program. Përshëndes doktorin Hasipi. Po. Para dhe dite jëmë bo operacion të doktorin. Po, urnoni. Përshëndes vëllëzën tjetër. Jam i knaqën me operacionin e tina edhe i shoha të mira më të qeshme. Faleminderit shumë dhe ju dëshërojmë natyrisht tani më shqeqim të mirë dhe shërim edhe më të mirë dhe më të shëndet më të plot. Pra ishte Hasipi, po ju e njifni sigurisht, pas ka qenë të kjo, ka fituar shërimin dhe tash një është i gëzuar dhe ju përshëndet me gjithat. Pra dhe njerë duhet të thëmë, po ju bëjmë e dijë se jemi në programin e drejt për drejt, jemi duke bashkëbiseduar me operator doktor Faruk Semiks nga spitali i syrit në Prishtinë, ku ju bashkarisht mund të bisedoni dhe të kyqin e drejt për drejt, si që kyqin edhe të lishikusit tjertë që le të u interesuan dhe përshëndeten doktorin. Me këtë rast të doktor ju bëtë informacionet të sakta për shërimin e katarakteve, për sëri kemi telefonat. Po, alo? Mirë mbrëma? Mirë mbrëma. Mirë se vini në program dhe mirë se vini të studio e doktor Faruk Semizit për të bashkëbiseduar sonë të këtu. Faleminderit, dhe tani një pyetje për doktorin. Faleminderit. A keni pyetje? Sa? Shoqja e vogël. Minus zilve. Po shkono të rinjë të doktore. Ishte linja pak se dopte, me gjithat nuk arritëm të marem shumë informacion për pytjen e teleshikusit, redaksia ose regjia nëse mund të në njëftoj për afërsisht shfar pyti teleshikusit, sepse ishte këtu e pa mundur të kuptuot dhe drejtë. Pra, linja ka qenë sigurisht e largët, nuk ka qenë nga Prizreni dhe ka dështu linja si linja. Ne pra i dëshërojmë që t'jemi në të ardhmen përsëri së bashku për të bashkëbiseduar. Por i kthehemi tek bashkëbisedimi ynë, doktor. Ju dhatë informacionet shumë të mirë, po me gjithat fatë që keni në fakt spitali juaj, spitali syrit, ka tekniken e fundit sa i përket qështjes ose aparaturës lasereve të cilat natyrisht kontribuojnë shumë tani më në smundjet moderne të syrit të cilat natyrisht jo vetëm kataraktet por ka dhe smundje tjera të cilat mund të zhvillojë. Çfarë shërbime shkruajnë laserat në oftalmologji? Ja, şimdi zaten özellikle oftalmoloji hastanelerinde Eye Hospital Prishtinë olarak dikkat ettiğiniz konu şu. Hospital Eye. Yani siz hospital në Prishtinë ne kadar sağlıklı tutarsınız? Ju duhet me pasni kujdes të madh për anatominë e syrit dhe sa e mbani parasysh të anatominë e syrit edhe suksesi është më i madh. Ju laserat po i përdorim tek glaukoma
tek rastet si zotri Hasipi, tek operimet tjera gjithashtu e përdorim edhe te hapje e kanaleve e lotave me multidiod laserin, gjithashtu edhe te miopia të lartë përdorim Relax Smile laserin. Do me thotë se pa me marë parasysh cilës smunja është në pytje, rezultatin e marim për një kohë shumë të shkurt, edhe po e shpëtojmë pacientin pi stresit operimit klasike. Do me thotë se pacienti hinë në operim shumë relax, edhe rezultatin e marim për një shumë shkurt kohë. Cila, po... Doktor, kur jemi këtu në fakte, pacientët a mund të vinë për shembull nga rajonin, fjala është nga shtetet balkanike, sepse jo vetëm nga Kosova, flasë për Maqedoninë, flasë pastaj për Shqipërinë, dhe shtetet tjera natyrisht të Balkanit. Şimdi zaten Ay Hospital pişkin olarak biz ne, teknolojimizi Balkanlardaki Avrupa'da özellikle Hospital'da Prishtin dünyanın sayılı hastanenin teknoloji çılgaş şum aral edhe muni me gjet şum pak spitale në Evropë. Ne përdorim teknologjin Zeiss, ka kjo është generata tretë vash fjala fundit teknologjisë. Pa me parasysh të pikur na vin pacientat, shembull pi Grekisë, pi Maqedonisë, pi Serbisë, pi Shqipërisë, na vin shumë pacienta edhe ne shumë shpejt po i zgjellim problemet çka i kanë to pacientat tu i përdor sistemat e laserave. Nëse ka një smurje zgjellje në botë, sigurisht ka zgjidhje edhe të neve. Do me thatë, krejta të intervenime, që ka bënë në botë, bënë edhe të neve, sepse ne jemi për anës e teknologjisë shumë përgatitur me i realizu këto intervenimet. Tu e bo këto, duhet me bëni shumë një anamnes edhe analizë shumë të mirë pacientit edhe me caktu cëllë tip laserit do të përdorët për shërim problemit e pacientit. Nështë e sharoni për të biseduar, sepse veç për më regjia, për më njëftëm se kemi telefonatën e radhës. Kemi telefonatën e radhës, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mirë se vini në emision dhe mirë se vini të këpytja për doktor Faruk Semis. Falemi derin, të deshta në pëllë doktorin Shoqe. Jene bërë sizat minus 4-10. Minus 12. Po, e zesta në pytë, sa kështon operacioni të dyshive? Po, pra të dyshive, po, falemdej shumë për pytën të uaj, unë shpesej se do të merë natyresht të përgjigjen nga doktor Faruk Semis. Doktor, aj për pytë ka njëri në sy, tani e ka me minus 12, dërka që pytë se sa kushton kostoja, sa është qmimi për të shëruar dy sytë në rastet e kësaj natyre. Şimdi hastamızı selamlarımızı gönderiyoruz. Sundesi. Bu tür hastalar çok var. Şikuesin ne kemi shumë pacienta me këtë lloj probleme. Shumica pacientat kanë minus 12, minus 16, bilet kemi pacientat erin minus 20. Hastanın gözü ne në vend e parë du ta konstatojmë që është gjendja e syrit edhe cilla teknologjia do të përdoret për shërim dioptrijës. Duhet me konstatu a do të përdoru të Relax Smile-i ose në i laser tjetër ose do të me implantu intraokuler tjerëza. Janë disa teknika për shërim dioptrijës edhe do të me konstatu cëla metoda është ma përshtatshëm për shërim dioptrijës, për shërim syrin pacientit. Me dojmë, ose do të me bo analiza shumë të cakta, do të me eliminu komplikimet kërat mundët, cëlat mundët me undo, edhe me zgjellë metodën e ma përshtatshëm për heqjen e dioptrijës. Çdo operim bëhet si mbas situatës pacientit edhe çdo herë metodat janë më ndryshme pikë pacientit tek pacienti. Ne në vendin e parë kemi suksesin cëva dhe të nëjep një kënaci për pacientin edhe për afërtat për e pacientit, gjithashtu edhe për ne. Kur janë pacientat kënaqë, sigurisht edhe ne jemi kënaqë për rezultatet.
Pa me marë parasysh cëla metoda dhe të përdorot ne, i bëjmë spjegimet e nevojshëm pacientit e afërtat e pacientit, informojmë krestisisht, edhe informojmë për tipin e intervenimit, shka do të përdorot, do me thotë se, pacientat me dioptrit të lartë kanë probleme në jetë gjdo ditëshëm, na i operojmë, i bëjmë këto intervenimet e hekim dioptrin edhe ja lecojmë jetën gjdo ditëshëm pacientit me një teknologi të lartë. Në lidhje me këto i bëjmë krejtë spjegimet edhe informojmë pacientit të caktisisht sa dhe të kushtojmë këto operimet. Doktor, unë jam interesuar për të pyetur natyrisht, unë shpresoj se edhe shumë shikues kanë këtë mendim, si është më mirë për syrin të ketë thjerrza apo të bartë syze? Cila do të ndihmon të më mirë syrin për të pasur jetë më të gjatë dhe shërim më të shpejtë? Shumë tabi, kontakt lensin kullanacağı durumlar da var, gözlüğün kullanacağı. Normalisht kemi situata kur përdorun tjerëza kontaktuese ose kur përdorun syza, po që tash teknologjia u qatë shumë shkoj për para se ne tani nuk i preferojmë shumë tjerëzat për kontakte. Ne nuk jemi të thatë se lensat, kontakt lensat nuk duhet me u përdora asni situatë, po nuk i preferojmë shumë përdorimin e thjerëzave kontakte. Ne i respektojmë pacientat cëllat donë me i përdor, ama preferojmë se pa me marë parasysh kualitetin e thjerëzave, nuk i preferojmë se sepse janë të e prish topografin e korneës, ka ndikim të korneja. Ne ma shumë i preferojmë syzat se janë ma shumë ndosh edhe nuk e prishin anatomien e korneës. Rinia shumë shpesh ka dëshirë ti mban lensat për kontakt edhe normalisht edhe për shka ke estetikës, sikur edhe i përdorin shemë, kur janë darsma, kur janë do takime, i përdorin thjezat, po duhet me pas një kujde shumë të malë kur i përdorin, në mëngjes duhet t'i vnojnë edhe natën para me bujt me i nëzër lensat. Do t'i bëjmë e di edhe njëherë, pra të e shikos të respektuar të televizionit të Besa, se ju jeni drejt për drejt me emisionin tani më të një orë, për ju, unë besoj mjeku juaj, i cili natyrisht vërtet është mjeku juaj në shtëpin tuaj nga studio nr. 1 këti televizioni, me cilin jemi duke bashkëbiseduar me operatorët doktor Faruk Semiks nga Spitali Syrit në Prishtinë dhe i cili natyrisht po jep informacionet të shumëta duke filluar për tani sot jemi të fokusuar të çështjet të shërimi i smundjeve për mes laserit dhe natyrisht për gjithat problemet me cilat mund të kryen për mes shërimit të laserik, me cilën doktori ka dhënë informacionet shumëta, që unë besoj se shumë nga të rishikusit të cilët i kanë këto nevoja, kanë marë informacionet të duhura, sa i përket qështi se problemit të laserit. Doktor, ju keni thatë, mendoj teknikën e fundit, ose si quhet në zhargonin e gazetarëve, fjalën e fundit të teknikës e keni pikërisht nga gjenerata e tretë e lasereve më modern, natyrisht, dhe në këtë drejtim, çfarë bashkëpunimi mbanim ju mjekë oftalmologët në kuadër të rajonit, cilat seminare i trajtoni, sa janë seminarët të kapshme për të përcjellur tek teleshikuesi dhe në fakt tek qytetari dhe tek nevojtari këtë rast për smundjet e ndryshme të syrit? Bizim zaten gerek bölge oftalmologlarıyla gerekse dünyadaki bütün toplantılarda kemi në bashkëpunim me oftalmologët e regionit edhe gjithashtu marrim pjesë në takimet oftalmologave ndërkombëtare edhe kemi kontakte, kemi marrim informata materia këto pjesë fundit ma moderne, natyrisht të shërimit të problemit të smundjeve të syrit, sepse ju e përmendat dhe dhe gjeneratën e tretë të laserve që është gjenerata e fundit, fjala e fundit e teknikës se përket të shërimit të syrit.
Tabii son nesil teknoloji kullandığımızdan normalisht dolayı normalisht ne jemi tu e përdor generatën e fundit doktor arkadaşları hastanemiz laserave yani kemi doktorat cilat po bashkëpunojnë me neve ve hatta işte beraber geldiklerinde biz onlara nasıl yardımcı olacağız edhe kur e vizitojnë oftalmologa doktorat spitalin ne po i njoftojmë me teknikat edhe teknologjat laserave informojmë qysh përdoren me çfar pyetje mundot me u taku japim informata shembull për laserin Visumax cilë posedon spitali Aich Hospital ki laser mundot me u bo transplantim e korneës shembull me shëru miopien të lartë gjithashtu tek pacientat me keratokonus i vnojmë ato halkat tek korneja kemi një faktikisht një laser cili i kryn intervenimet tek korneja të e përdor teknologjin ma të fundit ju vetëm duhet shumë mirë ta kontroloni këtë laser dhe suksesi dhe të vje me dojë mos. Tek oftalmologjia nuk kemi ma metoda klasike si kush ka është me pre, me kep. Kur i bëjmë operi, kur bëjmë operimet me metoda klasika edhe komplikime ma të larta. Dhe të rukëtemi për sërit të këpytja. Po, kemi telefonatën e radhës, mirë mbrëma dhe mirë se vini. Mirë mbrëma. Mirë se vini, mirë mbrëma. Desha me pytë doktorin për syrin dhe më thanë. Syri djathë i mi është -6.5. Doktori, veç për pata dëshirë me ditë, a mundët, qka mu me pasë kjo syri im, për shaman, a mujnë, ja, me -6.5 me në ndonjë operacion, apo... Po. Ka njëtë në prizem, kanë thonë që syri është pak si të mund të i vëzhlimi, si demel. Edhe nuk mundet me pas gjithë, a mundet për shamull me pas me ndonjë operim? Unë e besoj doktore tash do të marrë shpytjen përgjigje në fakt, ju bërë pytjen, po përgjigjen do të merrni të sakt dhe besoj që doktore do t'jep informacionin e plotë sa i përket syrit tuaj, duke ju dëshëruar shërim natyrisht për syrin dhe shumë të mira. Natën e mirë, faleminderit për pytjen. Pytja bënte, kishtë të bënte me syrin e djathë të cila ka -6.5 dhe po pyjtë sa mund shërojtë sepse këtu mjekët i kam thonë se e ka syrin pak dembel për të aktivizuar. Shemi të be, korna një pësë ujgun olursa, bunë më dhe nëse struktura korneës është përshtatëm, këtë nëmër mundët me ubo 0, nëse është në pytje të syri tembel, në dhe sigurojnë maksimumin për meja përmirësu pomjen. Pacientit duhet me konë ratë mos brengosët, ne punoj me teknologjin ma të moderne, ma të sofistikuar, pacientit duhet me u paraqitë ne, ne do të i bëjmë analizat e nevojshme, dhe do të informojmë shka është maksimalisht mundër për me përmirësu numri -6.5, mundët me u shëru pa problem, të e përdor teknologjin e fundit. E pra, tani të rëshiku se do të ketë të qartë, sepse me qëtët pas ka shprejsh e i syrë të shërot dhe të reaktivizot, pra për të mësuar më shumë, natyresht ju mund të vizitoni spitalin e syrit në Prishtinë dhe të kontaktoni operator doktor Faruk Semiz, besojmë se me gjithatë do tjetë fati që syrit të gjej shërimin e ti, ndërka që duat ju bëjmë e dje se ju keni edhe numër të telefonit të këti spitali, gjithësisht spitalit të operatorit të doktor Faruk Semiz me 038-552-551 dhe 025-328-448, ku naturisht tani më keni marrë edhe premtimin e doktorit se a i sy mund të rikthejet të jetë në funksion si sy normal. Ne doktor por rikthejemi të këpërgjegja ku e lam të gjysëm bashkarisht të ku bisedonim për takimet të juja të oftalmologëve të rajon. Me në gjithat po më vjen keq kemi telefonata në radhës. Po, mirë mbrëma. Alo? Alo? Mirë mbrëma? Mirë se vini, mirë mbrëma dhe mirë se vini në këtë emision. Alo? Po, mirë mbrëma, urdhënoni. Alo?
Desha të përshëndes doktorin në studio. Edhe desha të bëj një pyetje për doktorin, nëse syni ka... Po, urdhëni. Alo. Ka transplantim të kornez. A guxon të bën laser për heqjen e dioptrisë? Edhe një herë nëse mund të përsëritet pyetja? Ka personi, pacienti ka problem, do më thonë transplantim të kornez, a mund pacienti të bëjt intervenim laserik? Po, me transplantimin kornik, a mund të bëjt interpretimi me përmes të laserit. Shinditemi me... Tëmi, shojli, korna japëse në që ki bakmak lazim. Dut me boni kontrolim strukturës e kornejës, dut me konstatu që shu ka bo transplantimi kornejës, dut me bo shumë analizate precize, me konstatu qëvar transplantim është realizu, edhe nëse anatomia e kornejës në lejon, atërës të mundët me u boni intervenim, vetëm dut me dojë mos me konë një metodë shumë përshtachën, këto qështë dhe te konstatojmë dhe konstatojmë të i bo analizat shumë precize para intervenimit me randësit e korneat cëllën janë me transplantim, astigmatizmi edhe hipermetropi dhëtë me konë mundët me ndollë miks këto smurjeve edhe dhëtë për ato dhëtë shumë preciz me metodën e intervenimit. Po, dhëtë bërë analizat precize për të parë pastaj mundësin e intervenimit, ndërka që kemi telefonatën tjetër, doktor. Alo, mirë mbrëma. Alo. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mirë se vini në programin Mjeku juaj. Në pyjë gjabon. Po, pa tjetër, urnoni. Një vërë për mbrëma bë. Një? Veshë. Po doktori është doktori syrit. A shumë i veshë të? Jo, nuk e i veshët. Herën tjetër ndoshta do të thirim një mjek për veshë. Falem dhe shumë natën e mirë. Në fakt, doktori ka mendu e ka keqkuptuar problemin, sëpse ka menduar se është doktori veshët. Sa do që natyrisht veshë edhe syri lidhe në momentet caktura, mirë por ne do të rikthemi të këpytja ku ishim atje të këta kip, sëpse në mbet pa e kryu bashkëbisedimin për qështjet e takimeve me cilat natyrisht bën ekspertët oftalmologjisë në kuadrat rajonit. Shimdi, bizim oftalmolojiyle ilgili dikkat ettiğimiz konulardan bir tanesi de gelen hastanın yaşından tutun şeyine kadar. Tema oftalmologis gjithashtu e përfshin edhe moshën e pacientit. Yapması gereken ilk önce çok iyi bir anamnez alıp edhe gjithashtu a janë bërë analizat e nevojshëm në lidhje me problemin që ka e ka pacienti. Oftalmologu sa ka dije në lidhje me problemin e pacientit. Mirë se vini, alo, mirë mbrëma. Ti kur gjumës. Alo. Alo. Alo, mirë se vini. Alo. Po, urnoni, mirë se vini, mirë mbrëma. Alo? Alo, për ju dëgjoj une, pyt një ju. Alo? Jeni kyqër drejt për drejt në emisionin Mjeku juaj dhe jeni me operatorë doktor Faruk Semiz. Alo? I lutem. Po? Prosti jim që ndronë kështu. Po? Dhe me thonë, 97-ën, gruën e kam qënë Beograde, ka bo një operacion tumor në krye. Po? E vërë tash prej që asoj kuhet, diri me sot kja, kam jetë e vërbet me të dy sytë. Po? Dhe me thonë, goti 18 në të tërë bohen. Po? Dhe ju përkësti... Njëtë të Kosovës kanë qënë dyrë, kanë thonë, s'ka ilaqe për tonë. Po? I lutem një përgjigje, shka thet mje, po? Po, falemdejt shumë, ne do t'ja shtrem pytrin dhe unë jo mi bindur se doktor Faruk Semiz do t'je përgjegjen e ti profesionale në këtë lemi. Doktor, thotë në 97 her ka pasur operacion e kokë në Beograd dhe tani kam betur e verbrën të dy sytë dhe problemi është tani 18 e ka verbrin. A mund të bëhet diçka në të dëti për të shëruar? Tëmi,
Hastayı görmeden önce şunu yıldım falan demek çok zor. Me ama ba, gördükten sonra nuk yapılabilecek bir şey varsa kesinlikle yaparız. Me barashi ku duhet me boni kontrolim. En azından bir kontrol olmuş olur. Uzun zamandan beri anladığım kadarıyla doktorlara referans etmiş. Çüş mora veşe de doktor atkan heç dör ve pacientit ne mendojim se aş du se duhet me boni kontrolimi edhe nëse ka dishka që mundet me u bon në bot sigurisht edhe ne mund të bojmë. Antetiklerden sonra zaten të ti bojmë analizat. Do të konstatojmë çysh është gjendja edhe do të konstatojmë çka është mundur me bë për këtë pacient. Unë besoj se pacienti këtë rast teleshikuesi ynë, telefonuesi i radhës besoj e ka të qartë edhe përgjigjen nga doktor Faruk Semis. Ta vazhdojmë përgjigjen ku e lam të gjysmë sepse na mbeti 3 herë radhës e pa e kryer. Tabii. Yani bizim dediğim gibi oftalmolojide artık mesleğinizden zevk alabilmeniz için yani gelen hastaya yaşı da ne olursa olsun hastalığı olsun, diyabet olsun, glokom olsun, mosh ne pacientit olsun, ose tipine smundjes e pacientit pa me marr parasysh dioptrien e pacientit çfarë intervenim duhet me u bë. En çok üzerinde durduğum nokta o hastaların sorunları ki bize gelen hastaların çoğu elinde dosyalarla Meraci, gidiyor. Yani doktor doktor dolaşmış. Po intereson. İşte kimi Belgrad, kimi Rusya'da, kimi afer ato na vinç peş me dosya në dore kan ve geldiği zaman kan şeti, az çok hastalığı kan heci, da kan vizitu spitalet duymuş tjera në region edhe kan informata kan informata për smurjet ku të ndërprejm këtë shka e zistë do të arikryjm këtë përgjigje. Kam telefonusin, kemi telefonusin e radhës në studio në region. Alo, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Alo. Po, mirë mbrëma, mirë se vini. Mirë mbrëma. Desha një pyetje për doktorin. Po. Po, më interesan kontrollat, a muj mu bo edhe këtu në Prishtinë, apo vetëm në Maqedoni, se unë e kom pas vajzën në Maqedoni, e tash nëse veç bohen ato kontrolla këtu, pse më s'me dërgu këtu në Kosovë? Şimdi tabii bizim son iki aydır ZAIS'te anlaşmamız sadece Priştine'deki yeme tupunume teknolojinin ZAIS'it në tespitalin në Priştin. Almanya ile yaptığımız anlaşma göre kemi një kontrat një marveshje me Germaninë me ZAIS'in edhe kontrolimet edhe intervenimet i bojmë këtu në Prishtin. Do me thatë se kjo teknologia nuk eksiston asë në Macedoni, asë në shtetat e Balkanit, po vetëm në Prishtin ku e kemi në spitalin AI Hospital. Po telefonusi radhës përsëri, doktor kemi, asnjëherë s'na mbet për të përfunduar pyetjen tonë. Po, mirë mbrëmë dhe mirë se vini në emision. Alo? Alo, Tërvesa. Mirë mbrëmë. Mirë mbrëmë. Po, urdhoni pyetja juaj, cila është për doktorin? Lutem. Desa doktorit me pyetjen lidhe me përsyt, po shohim dy figura. Po edhe njerë pyetja? Ha, përshot dy figura, përshet dy njerës? Po të asë, ku për këtë, kur janë në shi, ka përshotit dy figura, në lille dhe kamës. Po, falem dhe vetë shumë. Pacientit për këtu nuk keni nevoj për stres ose për panik. Ne, dhe të bojmë analizat e nevojshëm për me konstatu arsyen e pamjes dy fish është prej sheqerit ose kanë ndaj problem të damarët qka e ushqenjë syrin, ne dhe të bëjmë analizat e nevojshme edhe dhe të konstatojmë shkaktarin e pamjes dy fish edhe të konstatojmë a kemi nevoj për intervenim kirurgjike ose me intervenim me barna. Endoru en kısa ve en hızlı çözüm. Intervenimet bon shumë shpejt edhe shumë efektive, shumë shpesh jemi tu taku me këto loje smujeve. Edhe kur na vin pacientat japim përgjigje të caktë
për arsyen e pamjes dy fishe. Po, unë besoj se keni marrë përgjigjen adekuate, jo vetëm ju, për të gjithë të teleshikuesit të cilët kanë pyetur drejt për drejtë me linjën e me operator doktor Faruk Semiz nga spitali i Syrit këtu në Prishtinë, me cilin natyrisht jemi duke bashkëbiseduar. Ndërkaq edhe një herë dua t'ju përkujtoj se në atë linje dhe me spitalin mund të jeni të përhershëm në linje telefonike me 038 552 551 dhe me 045 328 448, ku mund të bisedoni edhe me doktorin, siç keni biseduar sonte këtu në studio, ndërkaq atje mund të bisedoni sepse këta janë numrat telefonik nga spitali i Syrit në ose Hoj Spital në Prishtinë. Doktor, gjitha këto angazhime që po i bën spitali juaj, po, përsëri kemi telefonat tjetër. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se vini në program. Cila është për juve? Si dhe mysafirin e nderuar. Faleminderit. Kam një pyetje. Po, patjetër. A thua anemia ndikon apo sjell me fjalë tjera probleme në të pamur? A dhe njerë pyetja nëse mund parashtrohet çka përsjell anemia? Anemia gravis. Po, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Natën e mirë, ju faleminderit. Anemia mund sjell? Tabii ki gözün damar yapısındaki beslenme dolayı tabii ki etkiliyor. Yani kansızında çok basit tedavi. Kurashtë anemia në pyetje mund të ndikon te pamje. Atërës gjaku nuk ju është qenë damaret të cilat janë në lidhje me nervin optik, duhet me konstatu qka është kaktari, qka është arsyja anemijës dhe ki problem unët me u regullu. Pacienti duhet me vizitu një internist edhe me konstatu pse e ka qka është kaktari anemijës, qfar është tipi anemijës. Duhet me konstatu rrenjat e anemijës edhe pastaj zgjillën edhe problemet me pamjen. Të gjdo smundje duhet me konstatu rrenjat e problemit. Kur i flasim për, do thot, për punën e smundjeve të syrit dhe me shërimit të laserike, ju përmendet e problemet e shumë të cilat përveç tjerëzave, pastaj edhe syzet edhe problemin e shërimit të katarakteve të tjera tjera. Në fakt, çfarë karakterizon spitalin tuaj në këtë drejtim sa i përket pikrisht çështjeve të shërimeve të syrit përmes laserit? Zaten Ai Hospital Prishtinë olarak hastanenin özelliği ne si spital Ai Hospital da dalimi me spitalet tjera ashtë se para me marë parasysht kush janë pacientat qëvar smundje ka ne pa me prish strukturën e syrit ose korneis ne i shërojmë krejt to smurje pa asfar dikim tek struktura e syrit ne gjirdirmeden. Nuk e shtim pacientit në stres se dhe të bën operime, pacienti po përgatitet tupi çaj ose të kafe edhe këto kontrolimet i bëhen me një ambient shumë relax, i bëhen shërimet glaukomit, kataraktet edhe i zgjellim problemet e shekerit pacientit. Ne kemi dalim pi spitalet tjera, ne nuk i bëjmë operimet me thik, me prerje, me kepje, të këto operimet nuk ka gjarderje, përdorim mikrokirurgin edhe teknologjin e laserit. Pra to ne kemi shumë përparësi të malë, nuk kemi komplikime, pacienti po shërohet shumë shpejt, po këthet shumë shpesh në jetën zdo diqëm. Kjo është misioni spitalit edhe vizioni spitalit, pa me prit, pa me uzgat shumë pacient me akthe shëndetin e pacientit edhe pacientat janë të pritjet pacientat janë në kretë drejtim. Këtu pacientat shumë vjetë kanë
Hec pi spital në spital, pi doktor në doktor, edhe më kam me gjithë zgjilje, edhe kam bon edhe hargjime ekonomike shumë të larta. Tani këto pacienta duhet shumë shpesh, edhe shumë për një kosh kurt me i shiru. Temamız ve ana şeyimiz bu. Tema kryesor spitalit janë këto. Doktor, kur jemi këto. Këto, do të thotë sepse këto janë smundje paka shumë më të komplikuara dhe prandaj përpunohen edhe shqyqohen me përmes të lasajt. Për sa kohë mund të kryen spitalin tuaj dhe cilën dit do t'ishte mirë të njoftojmë shikuset cilën dit ose a ka do një orar të caktuar spitali juaj këtë rast, spitali dhe më thënë o spital, e spital, spitali syrit në Prishtinë, sepse po ta din ata natyrisht do të vinë dhe të marrin informacione se kur mund të marrin rrugë drejt tek shërimi i syrit në spitalin tuaj. Biz açıldığımız günden beri genelde ne pititon kuru hap spitali hastalar için en kısa sürede çözüm olabilecek ve en sağlıklı çözüm yapıyoruz. Yani për pacientat e japim për një shko shumë të shkurt, që thash edhe para pak. Çünkü hasta rahat olduğu zaman siz de rahatsınız. Kur është pacienti rahat, edhe ne jemi rahat, nuk kur i bëjmë intervenime shumë shpejt edhe morali pacientit është shumë lart. Para shikojeni se kur na vin një pacient pa pamje edhe mas një kohë shumë shkurt, për e ktheni te shpia me pamje, çfarë është gëzimi i madh edhe sa pozitiv sillet edhe pacienti edhe afërtet e pacientit. Për ato tema e shka e zgjellën për sonte, kalën bi gjamna geliyor. Ashtë që shembu, pacientat në vinë me një bendosyza si me gjama shumë të trasha, edhe ne po e bëjmë intervenimin, tek spitali edhe mas 15 minuta pacienti po i hek to syzat me dioptri të lartë edhe tek shpia shkon pa syza edhe me një pamje mrekullishme. Plan proje kurmuştuk ve bu şekilde de devam ediyoruz. Planet dhe programet spitalit janë në këtë tretim, tu i përdor femtosekund laserin edhe relax my laserin të pacientat mas operimit shumë shkurt kohë ose tek ose nesër men shkojnë tek shtëpia me një kënaqësi të madhe se nuk ka bën intervenim shumë efektive edhe me rezultat shumë të lartë. Pacientat cëla kanë vuajt palesavit tek neve vinë edhe i kryjnë këto probleme. Empati yapmak lazım. Hasta sizden ne istiyor, siz ne verebilirsiniz. Eğer ne boyun empati me pacientit, si çem çfarë janë pritjet e pacientit edhe po mundohemi me i realizu me këtë teknologji çka e posedojmë. Sistem bu, yani açılıldan biri de bu. Bundan sonra da yapacağımız sistem de aynı şekilde. Ditën e parë është në këtë drejtim. Në fakt, çfarë dasht ju pyesune për pikërisht në këtë lajmi për çështjet e smundjes, shërimit të smundjes të syrit përmes laserit dhe që unë s'ju pyeta për çu duhet t'ua thoni teleshikuesit, cila është ajo? Benim söyleyeceklerim şu, artık teknoloji çok ilerledi. Teknoloji yaş koydu, yani şun artık, para. Özellikle Kosova halkı, Kosova'daki Meran, artık populi Kosovas, çok rahatlıkla ulaşabilecekti. En son teknolojik hayvan spitali shumë yani, let dhe shumë shpejt. Jo, ishte dosjelerini alıp nuk kanë nevojë pacientat ma me i hec shtetat e huaj. Benim merkezlerde olacak. Oraya da zaten ulaşmak maddi olarak bu bugün këtu muni me uafru spitalit shumë let dhe shpejt ne shemë të përdojnë laserin femtosakën kemi sukses të lartë. Nuk e shpesu se pastaj në radhën tjetër telefonusit do t'jen edhe edhe më shumë sepse dhe sonte i falendrojmë shumë kanë qenë të shumë. Pra, mirë mbrëma dhe mirë se vini. Mirë mbrëma. Po? Desha mi pytë, sy një djatë po mbre shumë kuqë, dishka, dhe më onë, a mund me pas zhidhje, i kam syzat, jo me dioptri, minus 6 gjysë që e bona pikin ma e. Edhe po mbre shumë kuqë, a mund me bona i me qitë naj pika, naj sana, po, qka? Po, unë besoj doktore kam dhënë një informacionin e shumë të falemderit, shumë ju ishit të telefonusja e fundit për sonte, duke shpresu se në radhën tjetër do të kemi natyrisht telefonus, po ka qësë edhe më shumë natyrisht për të mësuar më shumë për shërimin e sy smundjeve. Për
të gjitha këto. Hastamız hiç merak etmesin. İyi akşamlar. Pacienti, po përshëndesim pacientit, mos brengosët, pa me marë parasysh, ka është në pytje, dioptria ose skuqje e synit, to problemet i krym shumë letë dhe mund të ja sigurojmë një pamje. Ajo valë 6.5. Normale, dioptrin mund të hekim pa problem, edhe skuqje në synit me shru pa asfer problem. Çok rahatlıkla ona yardımcı olabiliriz. Mund të imajmë pacientin, mos brengosët, kur artık çözüleceğini viziton spitalin e krymë pra, dhe problemin. Kjo është edhe një program, një notë e mirë, besoj për të shikusen, por dhe për të gjithë ata që i kanë problemet e kësaj natyre, sepse tani mund vinë të kë spitali, të kë i syrit në Prishtin, të e spital, për të parë dhe për gjetër mundësi në shërimit të rasteve të kësaj natyre, si që është skuqja e syrit dhe të tjera. Doktora, mund të na thuni një mesazh tuaj personte? Benim vermek istediğim mesaj şu. Mesajı hem açtı. Bize bu akşam bağlanan ve bağlanmak isteyip de bağlanamayan veyahut da to, bizi dinleyen bütün hastalarımıza şunu söylemek kuvas, istiyorum. Şka na fırçılın son dede şka ulayım ruvan. Deşa me bu mesajın se yapılabilecek ne varsa spitali ay hospital munti bon kret intervenimet şka bon nivel botës. Ama me marë parasysh të ash katarakta. Yani aklınıza gelebilecek miyop, hipermetrop, retinopatia, miyopia, strabizmi, her yaşta görülebiliyor, ose smurjet tjera cëla mund të paraqiten edhe në moshën ma hershëm, gjithashtu edhe smurjet e kapakut, si ptoza edhe kret ato smurjet shka janë në lidhje me syrin, özellikle bayanlarda olsun, erkekte olsun, meransi, belli yaştan sonra ato smurjet göz kapaklarındaki o şişlik ve kırışıklığı bile gidecek moshës, yani botoks yöntemi de uyguluyoruz hastalığında. Edhe tek ato pacientat çka kanë nevojë për botoks ose për en hızlı tek ve en teknik smurje tjera izgjellim shumë shpejt me një teknologji shumë moderne edhe për një kohë shumë të shkurt. Pacientat ne të finë tek spitali, pamje spitali është mrekullishëm, është një ambient familjare, edhe pacientat tu e pi një kafe, i zgjellin këto problemet, i përshëndesin shikust edhe pacientat, edhe nuk kemi ndaj problem që nuk mund me zgjell. Po e përshëndesin. Falenderoj shumë, doktor, që ishit me ne, dhe ju falenderoj edhe për përgjigjet që u keni dhënë të shikusve të shumë, të cilët natyrisht sonte besoj do të jenë më të qetë në gjumin e tyre, sepse do të kanë shpresë për shërimin e syrit. Ju falenderoj shumë. Po, miqtë nderuar të televizionit Besa, deri në emisionin tjetër të radhës, do të thotë sot një javë mjeku juaj ju mirëmbëçi dhe shumë të mira. Unë besoj se keni kaluar mirë me operator doktor Faruk Semik, i cili natyrisht ju ka dhënë informacione dhe përgjigje të shumta për rastet e sëmundjeve të syrit. Natën e mirë dhe mirëmbëçi.